Problemi i lypsave ishte tema shqetsuese e cila disa herë është trajtuar në mbledhjen e trupit koordinues për porcjedhen e mirëvajtjes së sezoni turistik. Êshtë konstatuar se invazioni i lypsave në rruga është një fotografi e keqe për një qytet turistik. Kjo ishte edhe arsyja që policia komunale në bashkëponi me qendrën për punë sociale dhe me zyre në policis në ulqin, ka ndërmarë këto dit aksionin për largimin e lypsave nga rrugat e qytetit. Saubi Mehmeti, kreshefi policisë komunale në Ulqin, deklaron se këte akcion janë përfshirë 19 minoren të komësisë Rome, të cilët nuk ishin të regjistruar në komunën e Ulqinit. Komuna Ulqinit ka siguruar transportin për ti transportuar ato në vendbanimet e veta, në Berane dhe në Rozhaj. Besoj që edhe ju edhe qytetarët janë djeni për një dukurisë edhe më heret e kemi, kemi parashitur. E, kjo dukuria e, të ashtë qujtërve personave të cilët të lypin, pra lypsëve, dhe në qytetin tonë në vërtet është një pasyur jo dhe aqe hishme, duke pas për asyur që është një qytet turistik, dhe në këtë aspekt ne kemi ndërmarë një, një aksion për ta eliminuar këtë dukuri dhe aksionin mund ta quaj si të sukseshëm, apo pjesërisht të sukseshëm për vetë faktin që kemi të bëjmë me një numër të malë, vërtet një invazion nëse mund të shprehem kështu, të këtyre njerëzve që ushtrojnë këtë aktivitet jo të liqëm, dhe kemi ardhur në përfundim që të gjithë të njerës të cilët janë legjitimuar nga ana policisë së shtetit, kanë rezultuar të palajmruar në qytetin ton dhe kjo ka qenë një prej arsyve për largimin e tyre nga qyteti dhe deportimin e tyre në vendbanimin e tyre, pra duke filluar prej në Podgoric deri në, në Rojaj. Në këtë aktivitet, si që thatë dhe ju, kanë ndihmuar kemi pas një aksion të përbashkët me policinë e shtetit dhe qendrën për punë sociale, ku janë martë të gjitha masat ligjore pa shkelur asë një pikë sa i përket e drejtave të njëriut, por është shumë shqetsus fakti sepse këta njërës, këta prind, nëse mund t'i quaj me dhe kështu, bëjnë abuzime me fëmijet e tyre duke i keqë përdorur, duke i shfrydzuar për përfitime materiale, qka është repsisht e ndaluar me liqë, dhe besoj që dhe qendra për punë sociale duhet i të gjitha këto uh, norma ligjore në mbrojtjen sidomos të fmive dhe ndaj prindurve duhet të ngritë ndoshta edhe padi si pas procedurave apo si pas ligji. Në këtë aspekt duhet të konstatoj që aksioni jo nuk ka marë fund, ne jemi në punë e sipër që vazhdimisht gjdo dit e, ti konstatojmë vazhdimin e këtyre dukurive që janë evidente, edhe pse kanë dikuar mjaftë pozitivisht, do më thënë, aksioni parë, ne e, përsëri do të kemi aksionit ne shohim, e, të tila, sepse në të rrenë shohim të njëjta dukuri, bile ndoshta edhe më drastike se në rastin e parë, se gjemë fëmi rrugëve, e, të lënë pa për kujdesje, prindrit e tyre i shfrytëzojnë dhe në orë të vona të natës i gjejmë edhe fmi të lënë pasdore. Kjo vërtet e, bëj një apel nga të gjitha strukturat e shtetit, të gjitha strukturat që janë përgjegjise për këtë dukuri, që të vindë ndihmë atyre fmive, të kujdesin, bile duhet sa më partë të aktivizohet qendra për strehim ditor dhe komunat të japë jap kontributin e vetë, të i kryjtë gjitha obligimet, për strehimin e këtyre fëmijëve dhe të merren masa të tjera ligjore sipas procedurës. Dhe dua të theksoj edhe diçka tjetër se edhe komuna ka ndihmuar jashtë puni shumë në këtë aksion që kemi pasur për deportimin e tyre, ka siguruar tra transportin deri në Rozhaj dhe unë besoj që me aksionet e herë pas hershme do të arrijmë që ta zbusim nëse jo ta eliminojmë në tërsi, por do të zbusim këtë dukuri. Dukuria e lypsis nga fëmijet gjatë sezonit veror është shumë më përhapur se gjatë stinave tjera të vitit, por janë këto vërtet fëmi të prinderve nevojtar, apo shfrydzon për përfitime materiale, pra janë të shfrydzuar, apo mund të jenë edhe të trafikuar, është një pikpytje e madhe që do shumë hullumtim nga përfajsuesit e institucioneve relevante. Pra, kjo është një qeshtje me të cilën shumë seriosisht duhet të meren institucionet përkatse, sepse numri i fëmive që kryen punë të ndryshme e që janë në kundërshtim me ligjin dhe konventen për mbrojtën e të drejtave të fëmive është mjafti maf e sidomos gjatë sezonit veror. Në saksionit të ndërmarë, ne kemi filmuar disa pamjen nga shetitori Aranes, ku në përgjësi fokusohet e kjo shtres. Kemi hasur në një numër simbolik të lypsave, Por tani në shfaqet një tjetër dukuri, valtare e vogla në shetitorin e ranës, në fund të këmbëve të tyre nga një kuti për të mbledhur të hova. Shikuar nga një anë duken shumë atraktive dhe interesante, por këto pa dëshim janë të menadgjuar a mirë nga një person i tretë.